tyre në Kosovë për pushimet verore. E këto pra të dashur shikues ishin vetëm disa nga materialet që kemi përgatitur për ju në këtë edicion, kurse tani pa humbur kohë ndjekim kronikën e realizuar nga gazetarja jon Edona Aliu për rëndësinë e kodimit apo programimit kompjuterik në fëmijëri të hershme. Në epokën digjitale të sotme, aftësitë teknologjike janë bërë po aq të rëndësishme sa leximi dhe shkrimi. Një nga aftësitë më të rëndësishme që fëmijët mund të mësojnë që në moshë të hershme është kodimi ose programimi kompjuterik. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me krijimin e aplikacioneve apo lojrave, por me zhvillimin e të menduarit logjik. Në qoftë se vijnë fëmijët prej fillimit, fillojmë prej gjanave elementare, prej hardware, software e kështu me radhë, prej paketet Sofjes, pastaj fillojmë algoritme, programim. Mirë po ka edhe grupe që dëshirojnë me fillu trajnimin nga Pythoni ose programet të ndryshme, atëherë përcaktohen domethënë çysh fillim se cilën po dojmë me realizu. Po kjo varet edhe prej njohurive, sepse testohen pak a shumë fillim. Edhe pastaj përcaktohet domethënë edhe niveli i trajnimit. Fëmijët tonë janë shumë talentuar, nuk ka nevojë me pas njohuri kur vinë, sepse këtu fillojnë prej gjanave bazike edhe avancojnë gradualisht. Kjo është një fushë që don punë edhe angazhim të vazhdueshëm sistematik. Jo vetëm një kurs me realizu mirë, po kjo është sistematike. Këtu bëhet puna komplet praktike. Teoria është thjesht sa për udhëzim. Këtu është këtë komplet punë praktike, që të cilat detyra mund të realizu dhe të shtëpia pas një program. Kudo që dëshirojnë këta të ardhmen kanë mundësi mu angazhu, mirë po ju e dini që fusha teknologjisë, programerat se të marrin paga të majme, dhe besoj që mjafton edhe vetëm ky profesion edhe me arrit sukses të ardhmen. Mirë po ka mundësi që pas përfundimit shkollës fillore me vazhdu shkollën e mesme në drejtimet shkencave kompjuterike dhe kanë me qenë konkurrentët kryesorë ndoshta të kohës të tregut punës. Duhet angazhim, duhet punë sistematike e pa ndërprerje dhe po besoj që nuk ka asnjë problem. Po shpresoj që të dyat janë, sepse jo vetëm njëna se nëse nuk i dëshirë me arrit këtë sukses, nuk mundesh me arrit përfitime. Duhet me dashur fillimisht këtë profesion. Normalisht me punë arrihet, sepse duhet me bëni përvojë, një praktik fillimisht, një përvojë të punës, pastaj vijnë edhe parët edhe të ardhurat ekonomike. Kodimi i ndihmon fëmijët të mësojnë se si të mendojnë në mënyrën strukturore, si të analizojnë situata dhe të krijojnë zgjidhje efektive. Me fillim kam mësu bazat e teknologjisë, ku përfshin pjesë verike dhe hardverike të kompjuterit. Kemi mësu se çfarë është kompjuteri, pastaj kemi dalë te rrjeti, kemi tregu se çfarë është rrjeti dhe pajisjet që na nevojitën për rrjetin. Këtu e kam një projekt që e kam përgatit, e cili quhet AI Image Generator, ku përmes fjalëve mundesh me gjeneru një foto. E kam kuptu kur kam qenë e vogël se me familje ose kështu në përgjithësi kohën e kam kuptu që adin mirët me kodime. Ju më interesu shumë me pyet se çfarë nevojitet edhe çka jap. Kur të rrita, du më bëj IT, jo veç për parë, ose kështu po kam që me shprej talentin tam që e kam për kompjutera. Më pëlqen programimi në vete, sepse është një lloj hobi i mirë që du me arrit me to shumë në jetë. Fëmijët kanë nevojë për nxitje, mjete të përshtatshme dhe një mjedis që i motivon të eksplorojnë. Kam fillu me module ndryshme që nga mosha 12 vjeçare. Tani që jemi në modulin HTML CSS, kemi arritur të bëjmë projekte të ndryshme më të zhvilluara. Këtu kam paraqitur një projekt me dhënat mia personale, është si portfolio, këtu përfshin ballinën, rreth meje, optimia dhe kontaktet. Në këto module ne kemi bërë shumë projekte. Tash jem në modulin e HTML dhe CSS-it, ku kam bërë një projekt për Kosovën, ku përfshin ballinën, historinë e Kosovës, kulturën dhe një faqe të kontaktit ku ju mund të na kontaktoni.
Nëpërmjet kodimit, fëmijët jo vetëm mësojnë për teknologjinë, por zhvillojnë edhe aftësi të rëndësishme për jetën. Mbi të gjitha, kodimi u mëson fëmijëve të mos dorëzohen lehtë, por të provojnë sërish, të kërkojnë alternativa dhe të besojnë në fuqinë e tyre për të ndryshuar botën rreth tyre.